Qendrat shëndetësore në zonat malore të qarkut Shkodër po përballen me mungesë mjekësh, një problematik kjo që në vite nuk ka marrë asnjë zgjidhje. Sipas drejtuesve të shëndetit publik, një mjek mbulon 2 deri në 3 komuna, ku më shqetësuese situata paraqitet në komunat Pult, Shal dhe Shosh. Lidhur me furnizimin me ilaçe, drejtoria e shëndetit publik ka bërë furnizimin me 25 medikamente bazë për 16 komunat e qarkut. Për ndërhyrjet e veçanta në këto zona shpesh është kërkuar dhima e Ministrisë së Shëndetësisë për sjelljen e helikopterëve, pasi komunat në fjalë bllokohen me muaj të tërë nga dëbora. Shkodra ka një specifik noshta prej zonave të tjera, sepse kena disa zona që janë të zbulume, nuk ka mjek, dhe një mjek mulan dy zona të thella, siç është rasti që mulan Pultin edhe Shalën, por shërbimi pjesa tjetër kryhet nga infermierët. Këto infermier shërbejnë, bajnë edhe depistimin, bajnë edhe mjekimin, sepse kanë paketën bazë, është e detyruar që çdo qendër shëndetësore ka paketën bazë të ilaçeve, për sa i përket urgjencave mjekësore, ndërsa për terapitë vazhdimës nën bëhet transporti ose me anën e autoambulancës, me anën e NIMS dhe koordinimit me Spitalin Rajonal Shkodrës, ose në rastet ekstreme, me rastin e me anën e helikopterave. Normalisht ka vështirësi sepse për mjekun me mulu dy zona të thella është e vështirë, si për kronik, të cilët dihen, ashtu edhe për rastet urgjente. Si një institucion dhe monitorues, shëndeti publik në Shkodër nuk ka konstatuar probleme në zonat e prekura nga përmbytjet. Drejtues të tij thonë se janë kryer të gjitha matjet e nevojshme sa i përket ujit të pishëm, por nga ana tjetër dezinfektimi i zonave nuk është bërë. Vitet e kaluara për shkak edhe të ngordhjes së gjës së gjallë, këto zona u rrezikuan nga përhapja e epidemisë.